Për të folur mbi dinamikat që ndodhen në prajmin e kaluar, kam të ftuar në një lidhje direkte gazetarin e njohur Klevis Mile. Klevis, faleminderit shumë për intervistën. Faleminderit juve, përshëndetje. Klevis, në prajmin e kaluar, cilët ishin dinamikat që u vënë re më shumë nga publiku dhe po themi çfarë ndodhi në prajmin që lan pas? Radhë parë dua ta nisë intervistë duke të bërë ty një pyetje se edhe sa akoma do bëhen kurban për puthën. Kemi parë që çdo prime shohim që midis çiftit dhe banorëve gjithmonë çifti shpëton edhe shohim që largohen banorë që nuk e meritojnë largimin ajo shtëpi. Kjo më ka bërë më shumë përshtypje në gjithë gjëra dihet. Gjithsesi, kemi parë një nisje prime me debate të forta, kemi parë Rogerti kundrejt komplet shtëpisë dhe komplet produksionit dhe komplet opinionistëve dhe komplet kundrejt një publiku. Rogerti ka pasur ca reagime shumë të ashpra, ka ofenduar shumë banorët aty brenda dhe me të drejtë banorët janë ngritur dhe janë bërë një kundrejt Rogertit. Nuk ja pas edhe një lloj të drejti. Mundoj se Rogerti është një nga imitimet më të shpifura të Luize Illit në atë lojë. Rogerti mundohet ta bëjë një shtëpi kundrejt tij komplet me një lojë shumë të shpifur në anën e tij. Nuk më pëlqen fare, mendova se do ishte në një lojtar shumë interesant ashtu si e nisi lojën e tij, por gjatë ditëve aty ka treguar një lojë shumë nuk kam se si ta shpjegoj, por nuk më ka pëlqyer fare, duke ofenduar në shumë gjëra çdo lloj banori aty brenda. Për shembull Malin ne kemi parë sot që e ka thyer sërish në familja. Duke thënë që ti a ke familje, ti a ke nën, a ke bab, ti s'ke, un kam. Me disa ignoranca shumë pa lidhje për moshën e tij do ta thosh, edhe për inteligjencën që ai mund të ketë si një person i rritur për shembull në një shtet të Britanisë të Madhe, me një kulturë krejt ndryshe, prisja në Rogerti që është inteligjent, e ka atë inteligjencën e tij, e ka mundësi për të lozur lojën e tij, por e ka nisur shumë gabim. U duk dhe qartë dje në Prime, ku edhe opinionistët e goditën, gjithashtu edhe Ledioni, por ai e kuptonte gabimin e tij, acarohesh me këtë lloj gjëje, por nuk kishte se si të kundërpërgjigj sepse thellë brenda vetes ai e kuptonte që ishte gabim. Kështu që nuk e di se sa do zgjasë Rogerti aty, e kemi parë dhe duke qarë gjithashtu edhe sot. Është ngritur sërish duke qarë Rogerti, edhe prandaj ata që është një imitim kopje Luiz Illit, po imitimi shumtuar. Nuk ka pikë gjasmërie me lojën që ka bërë Luiz Illi në Big Brotherin e tij. Gjithashtu kemi parë dhe gjëra bisedat midis që kanë ndodhur midis Brikenës edhe Mateos. Po pra ka pasur një përballje mes Brikenës dhe Mateos. Edhe madje ka pasur dhe një takim të Mateos me maman e Brikenës. Si e pa gjithë atë skenë? Ishte një skenë që ishte reale, ishte një skenë që ishte e programuar, apo si ndodhi? Mund të them më në fund që Brikena e pranoi realitetin e këtyre dyve, e ka pranuar që ajo ka pas puthje me Mateon, ka dashur të shmangë të për arsyetim që shta për kujdesën ndaj familjes saj, ka pas merakun e familjes, domethënë. Në takimin që ka pasur Mateo me temën e Brikenës, mund të them që ishte një moment shumë i bukur. Mateo tregoi burrinë e tij dhe mund të them që ishte shumë real në atë veprim që bëri, nuk më duk fare se mund ta përdori si show ose për favorizim në atë lloj loje. Në anën tjetër, mama e Brikenës është treguar zonjë gru, por unë kam vënë dyshimin te diçka që nuk u komentua shumë. Unë pashë kur Mateo afru, pavarësisht se Brikena ishte duke thënë që Mateo mos të lutem, nuk donte, Ema është afruar, në momentin që Mateo është afruar, ajo ka bërë një step mbrapa dhe i ka afruar dorën, në kuptimin që i ka dhënë dorën në lloj respekti, pa dashur më shumë afrimitet kundrejt Mateos. Tani ne e kuptojmë qartësisht se ajo ka dhënë deklarata tek fan klubi sot, gjatë natës dje, ku e cila thotë që nëse Brikena
do të krijoj një lidhje ty, familja është pro asaj dhe nuk i del peng mas një lloj gjëje. Po le të shpresoj që ta kenë realisht të gjë dhe mos të dalin peng brikenës në lidhjen e saj me Mateon, se do më pëlqente shumë kjo lidhje, se shohim një Mateo që po e vun shumë këtë lloj distancë që ka me brikenën dhe po përpiqet që ta afroj sa më bukur e ka mundet që ta krijoj një lidhje me ta dhe shkojnë shumë si çift, është mendimi im. Do më pëlqeni shumë. Gjithashtu dhe Mateo është bërë një kryefjalë në të shtëpi tashmë. Në fakt nga ana tjetër, po themi për raportin Brikena Mateo ka pasur mjaft aludime se kush po thot vërtetën. Se një herë është versioni Brikenës, pastaj është versioni Mateos. Pra, pyetja është, a duhej që Mateo ta kishte sjell këtë histori në Big Brother dhe t'jepte detaj që dha? Shiko, unë e di që kur dikush ka plan me hyrë në Big Brother, duhet të japi dhe diçka. Tani Mateo nuk ishte një personazh VIP, që mund të themi që e njihshim të gjithë dhe ka kërkuar dhe Big Brother i ka ofruar ofertën për të hyrë direkt. Tani secili duhet gjejë atë gjën e tij për të hyrë aty dhe për t'i dhënë diçka këtij të reality show, se një person normal që nuk ka një histori në mbrapa, ose nuk ka pak portofal publikut, nuk besoj se do jetë diçka interesante për të parë unë edhe ti dhe gjithë publiku na pas. Mendoj se Mateo nuk është se e përdori këtë gjë shumë. Këtë gjë ne kemi dëgjuar na Ledioni kur ka hyrë Mateo, ka thënë që është ish i dashuri i Brikenës. Mateo kanë konceptuar kundrejt dyshe. Ka thënë që me Brikenën kemi pas takime dhe kemi pas një lloj flerti me disa puthje. Brikena sapo e shpjegoi dje që ka mohuar për arsyetimin e familjes së saj. Na presioni që ajo ka marrë dije dhe pasi dëgjoi dhe klipin se çfarë ka folur Mateo një javë më përpara në përdhomat e rrafimit, që është janë pyetur na Ledioni, Brikena është gjë shumë keq, duke menduar se e ka prekur na familja Mateo, por diçka që nuk ishte konkret, nuk ishte saktë. Me thënë Mateo thjesht shpjegoi anën e tij siç ka të drejtën e tij. Këtë gjë e kanë përjetuar dy persona, kështu që siç ka të drejtën e saj, Brikena të thojë anën e saj, ashtu ka të drejtën e tij dhe Mateo të thojë anën e tij. Prandaj që nuk mendoj se e ka nisur për lojë Mateo këtë gjë. Është shumë i sinqert në ato çfarë ai flet, sepse një person duket qartazi kur mund të gënjej ose mund të bëj lojë. Ata aty brenda mase nuk e kuptojnë me njëri tjetrin, por ne si publik që i ndjekim 24/7 mund ta kuptojmë pak më shumë. Se nëse dikush e ka realisht apo e ka për një lojë një diçka aty brenda. Klevis në fakt ka pasur një reagim të paktën kritik të Selin dhe Mirit, ose deri diku në unison të tyre ndaj raportit Mateo Brikena dhe madje ka pasur kritika mjaft të mëdha të Selin ndaj Mateos. A duket sikur Selin kërkon që ta ndajë Mateo nga Brikena dhe ndoshta në horizont shohim një pëlqim të Selin ndaj Mateos? Unë e kam thënë dhe më përpara këtë, Selin mund të kenë një pëlqim ndaj Mateos. Se e kemi parë në disa reagimet e saj dhe konflikte që kanë pas dhe biseda. Mund të them që një arsye që Miri godet këta të dyja sepse ka kuptuar mjaft bukur këtu e dy prajmi që Mateo me Brikenën po bën një kryefjalë dhe një dinamik shumë e fortë në të shtëpi. Duke qartazi që pas droneve që Mateo po merr çdo një ditë, dy ditë pothuajse, e ka kuptuar mjaft bukur që Mateo po krijohet një dinamik shumë e fortë në të shtëpi dhe po bëhet një nga lojtarët më kryesor të asaj shtëpie. Ne na jashtë gjithashtu e kemi kuptuar që Mateo ka marrë mjaft favor dhe Brikena ka favorizuar mjaft shumë atë nominim që i ka bë, saqë unë besoj se Mateo ai nominimi i Brikenës e ka çuar direkt në finale. Është mos e normale që Miri ta xhelozoj këtë gjë. Ne kemi harruar tash me krevatin. E kemi harruar pak a shumë, publiku ka harruar pak a shumë këtë lojën Mirin me Selin sepse u bë bajat. Ka nisur që në prajmin e parë dhe u bë bajat. Unë personalisht u lodha duke u marrë me këtë lloj çështje. Gjithashtu në krau tjetër kemi edhe telenovelën e Ertugylit me dy gratë të tija në pas, kështu që nuk ka diçka tjetër. Mateo ishte qershia mbitor dhe ishte ajo ndjesia reale që publiku kërkonte dhe kërkon në këto reality show. Është ajo ndjesia që nxjerr një mashkull shembull, do ta thoshja Mateon. Është një djalë shumë i thjeshtë, është inteligjent, është shumë i zgjuar, jep argumente mjaft të bukura
edhe kjo dashuri edhe kjo loja, do ta quaja lojë, por nuk besoj se e kanë lojë. Kjo loja që po bëjmë Brikena për shembull është mjaft e bukur në syrin e publikut. Këto na mungojnë, gjë e thjeshtë, thjeshtësia edhe ndjenja të pastra dhe të bukura dhe të sinqerta. Këto kërkojnë si publik dhe prandaj Mateo favorizohet. Selini nuk e di nëse ka ndjenja për Mateon, mund të ketë një pëlqim siç thash, por mund të jetë kjo xhelozia, sepse kush nuk do e xhelozonte Brikenën. Besoj se nuk e di nëse ti e kundërshton këtë gjë, por edhe unë po t'isha femër do të xhelozoja shumë Brikenën. A besoni që do ketë një përfundim me romans të Brikenës me Mateon? Shpresoj që Brikena të qëndruar pak mendim dhe opinion kundrejt Mateos. Pas takimit me maman e saj dije, pas gjitha ato debateve dije, ta arrit të zgjohet dhe ta kuptojnë çik që gjitha kjo nuk është lojë. Edhe Mateo nuk po mundoi ta veri Brikenën në lojë. Mateo po lufton vetë me argumentet e tija pa përdorur Brikenën sa i përket, se ne kemi parë, unë kam parë gjatë ditës sot që Miri e ka kundërshtuar shumë. E ka kundërshtuar duke thënë që ti po përdor Brikenën, ke përdor situatën me Brikenën, i është kundërpërgjigjur mjaft bukur Mateo të kjo pjesë Mirit, duke e lënë, mund ta them në gjë popullore me gisht në gojë. Por nuk e di se sa mund të shoh një lidhje prej këtyre, por nëse këta arrin deri në finale, të dy mund të kenë diçka. Shpresoj në anën e Brikenës ta çliroj veten e saj dhe tregoj vërtet veten e saj se çfarë vërtet kërkon dhe do nga kjo lojë ose prej Mateos. Mos të fshifet më dhe mos të ketë atë merakun e familjes më, sepse mamaja i erdhi, ja tha troçe, përshëndeti vet Mateon pa ja kërkuar kërkush, kështu që ja dha një mesazh. Shpesh herë është krahasuar Big Brother VIP Albania me Big Brother VIP Kosova. Çfarë mendoni për këtë krahasim? Asnjë lloj krahasimi, janë tjetër nivel njëri, tjetër nivel tjetri. Big Brother VIP Kosova është një reality show me një nivel, mund ta them, shumë të ulët në syrin tim. Olsa bën një reality show krejt masiv, përtej limiteve, nuk e vret mendjen fare për opinionin e publikut, ajo jep drejtim. Kemi parë ato reagimet midis Albës, Limit dhe Dolçes, do ta quaj një tjetër trekëndsh andej është një tjetër Casey, Ina edhe Stelina, por me një mënyrë krejt nuk di se si ta quaj, se nuk dua as të fyej dikë as ta ofendoj, por nuk, për mendimin tim, nuk më tërheq Big Brother i Kosovës. Mund të tërheqin ato meme që shoh në TikTok, po që mund ta bëjnë çik kalojmë kohën dhe të qeshi, po të rri me orë të tëra për të ndjekur një prime ose për të ndjekur ata 24/7, nuk më tërheqin aq. Gjithashtu po thuaj se edhe Big Brother i Shqipërisë, nuk ka sa ka atë nivelin e duhur që jemi mësuar mbi Big Brother duke i parë më përpara. Siç e kam thënë dhe në 2-3 intervista më para, niveli i këtij edicioni është pothuajse më i ulët se çato që kemi parë vitet e kaluara. Mund të them diçka, mu më vjen keq sepse kanë dalë banor në ajo shtëpia që nuk e meritoshin të dishin. Prandaj edhe nisa kështu këtë intervistë duke pyetur që edhe sa akoma do vëmë kurban për çiftin e përputhën. Shpresoj që mos ta zgjasi shumë produksioni këtë. Pam ata dy banor të rinj dje, pam Baby Jean, e cila ka ndarë ato biletat e fatit në disa banor të pamerituar. Nuk e di se në çfarë mendimi ecën ky produksion, po e çojnë shumë gabim, këtë edicion, por le të shpresojmë që do bëjnë diçka fundjavë. Ata e kanë kuptuar që ky është fundi për ata, kështu që japin maksimumin e tyre, japin çka kanë për të dhënë deri në fund të majit, edhe nuk besoj se do e shohim sërish Big Brother siç e kemi parë. Levis, faleminderit shumë për intervistën. Faleminderit juve, gjithë mirë.